Guardia di Financa Italiane ka sekuestruar sasinë rekord të drogës prej më shumë se 2 tonë kanabis sativa në përfundim të një super operacioni të zhvilluar gjatë natës të së premtes deri në orët e para të mëngjesit. Maxi operacioni antidrogu zhvilluar nga Guardia di Financa Italiane në përfundim të së cilit u sekuestrua 2 tonë 300 kg drogë kanabis sativa e ndarë në pako të ndryshme. Operacioni organizuar nga efektivët e Guardia di Financës dhe komandës së San Benedetos kishte nisur fillimisht në det me një skaf i cili ka mundur të largohet drejt ujrave të Kroacisë e më pas është zhdukur duke hedhur në det një sasi të madhe kanabis sativa. Autoritetet italiane që besojnë se droga do të ketë prejardhi nga Shqipëria, thanë se kanë vënë në prangë dy shtetas, një shqiptar 24 vjeçar me inicialet KD dhe një shtetas italian 63 vjeçar me inicialet RA. Të dy të arrestuarit ndodheshin në bordin e një furgoni dhe po shkonin drejt grykës së Trontos në San Benedetto. Guardia di Financa gjeti në vendin e ngjarjes 40 pako që pasi ka hapur rezultonin me kanabis sativa, ndërkohë skafi dhe drejtuesit kanë mundur të largohen duke humbur edhe gjurmët. Rezultati jashtëzakonshëm erdhi pas një aktiviteti hetimor ku në bazë të dhënave rezultonte se një skaf me fuqi të madhe motorike po transportonte drogë drejt brigjeve të San Benedetos. Njësit detare të portit të San Benedetos dhe Ancona kanë gjetur 73 pako të tjera të hedhura në det nga trafikantët. Policia shqiptare tha se gomonia e fuqive oqeanike ka mundur të shkarkojë në det dhe është larguar duke shpëtuar ndjekje së Guardia di Financës në ujrat mes Kroacisë dhe Malit të Zi. Në vendin e ngjarjes është gjetur edhe një sasi prej 625 litrash benzinë, e cila dyshohej se ishte për anije oqeanike në momentin që do të linte drogën në bregun italian. Policia shqiptare që dha të dhëna për këtë ngjarje bën me dije se po vijojnë hetimet e përbashkëta Itali, Kroaci, Mali, Zi dhe Shqipëri, ku ka një shkëmbim intensiv të informacioneve me policinë italiane dhe Guardia di Financën për hetimin e rastit, por nuk ka element që e lidhin këtë rast trafikimi me Shqipërinë.